Për Ty po të ndëgjoj, po në momentin... Atëherë, a ndëgjove ça të thashë? Jo, ty po të ndëgjoj, po në momentin që vllau i madh po fillon me fol, zoni po ikën s'po ndëgjoj kurgjo hiç. Po mirë, unë ta spjegova ata ça tha vllai i madh. A mundesh edhe një herë pra? Ti je para një sfide, para një dileme. Okej. Meqenëse ke mbet i fundit në zinxhirin e shpëtimit, vllai i madh të tha që ti mund t'i djegësh valixhet e banorëve, ta shpëtosh valixhen tënde dhe kështu të bëhesh banori i vetëm zyrtar i këtij edicioni dhe t'i dërgosh të gjithë banorët të tjerë në nominim, sepse ende askush prej juve nuk është banor zyrtar i këtij edicioni të katërt. Me këtë veprim, nëse vendos m'i djeg valixhet dhe me shpëtu veten dhe valixhen tënde, ti bëhesh banori zyrtar i Big Brother dhe merr imunitet në nominimet e radhës. Zgjedhja është e jotja. As ditë ma zi me natë para. Eh. Loja fillon që tani. Do me thonë, dini, unë e kam si opcion, m'jau djeg valixhet gjithë banorëve, m'jau djeg, a pi bjen që s'kanë me mujtë mi shti senet mrena. Apo? Vazhdo, veç vazhdo, që ata qa e kuptove, që ata qa e dëgjove, që ajo është. Valixhet po i shohim jashtë, janë jashtë oborrit të shtëpisë së Big Brother, në një ambient krejt tjetër dhe po pret vetëm verdiktin tënd dhe vendimin tënd. Kështu e shpëton veten dhe të gjithë të 19-it shkojnë në nominim. Po, po më dhimen milion pa tesha se më do të m'jau jap të mia të dini. Mos baj dert, sepse jo gjithë keni ardhë vetëm me një valixhe. A veç ka një? Po, vetëm ka një valixhe. Ani okej, dini. Cili është vendimi yt? Po, pranoj. Për shkak se unë banorët nuk i njoh mirë, edhe nuk e di arsyen e mos shpëtimit tem, a ke me qëllim apo pa qëllim, kështu që tu e pas parasysh që jena njohje edhe ken veç nashta gjysore, masi u mor vendimi, vendosi që me i dërgu në nominim edhe me shpëtu veten masi edhe veç me i taj fundit. Atëherë, shtype pulsantin. Inshallah. Atëherë në pamje që po shohim, po kërkohet valixhja e Londrimit që të hiqet nga valixhet e banorëve të tjerë. Qaj të mbovi. Dhe të digjen 18 valixhe tjera. Po dini atë qysh me... A dhe një ushti flakën që ta mëna qysh. Kanë me met në qafë. Shash, mujtë të më zirë. Oh. Oj, vali, po, oj. No komentacione. Po dini edhe sa po me nejtë unë qëtu? Ndërkohë, nuk e di a dëgjohem në shtëpi? Banorë?